Fati jon ka qenë që ne kemi dashur gjithmonë vajza. Edhe ky është fati i madh. Vajza e madhe është 12 vjeç e gjys, e vogla është 10 vjeç, që është shumë kohë përpara këtij diskutimit të gender reveal, që nuk është shtruar ndonjëherë kjo si temë. Ne kishim syt vetë ke ekoja. Duke pa bashkë me doktoreshën, duke qenë se edhe bashortja ime është mjeke, radh par a është mirë. Ta ndron jetën në 24 orët e para. Sa do të jesh i përgatitur ti apo kushdo tjetër, pasi lind fëmia par, gjithçka ndron. Kjo është një foto artistike që do thoj që është nusja ime kjo kryesore, autorja kryesore e kësaj fotoje. Ku jam unë, ajo, vajza madhe, ishte pa bërë akoma 2 vjeç në këtë moment këtu, dhe vogla që po prisnim. Pritja është e bukur. Megjithëse ai ka qenë një moment pak i vështirë për ne, sepse unë studioja jashtë, ajo është dashur përballet fort me një vajzë të vogël dhe duke qenë dhe shtatzon, sado që mundohet vishja shpesh, është një moment shumë i bukur.